Pasi kaloi filtrat e komisioneve parlamentare, propozimi i Ministrisë së Administratës për shfuqizim të qeverisë teknike sot u gjet para deputetëve në seancë plenare. Lista e deputetëve që dëshironin të flisnin për këtë ligj ishte e gjatë. Koordinatorja e Bashkimit Demokratik për Integrim Rina Ajdari tha se shfuqizimi i qeverisë teknike duhet të bëhet me konsenzus politik, siç e njëjta edhe është miratuar. Para se të hapet debati përgjithshëm për shfuqizimin e qeverisë teknike, Ajdari kërkoi që propozimi duhet të dorëzohet për shqyrtim në Komitetin për Marrëdhënien ndërmjet bashkësive. Sigurisht se nuk jam këtu për të penguar sjelljen e ligjit, megjithatë, përpara se të hapet diskutimi i përgjithshëm për ligjin në fjalë, kërkoj në bazë të rregullores së Kuvendit dhe në bazë të ligjit për Komitetin për Marrëdhënien ndërmjet bashkësive, i njëjti propozim ligj të shkojë në komitet dhe të diskutohet për të marrë një vendim përfundimtar se si do të votohet ky propozim ligj. Ajdarit nuk i replikoi asnjë deputet, por nënkryetari i Kuvendit Antonio Miloshovski, ai tha se sipas ligjit, seanca mund të ndërpritet në rast se atë e kërkojnë kryetari i ndonjë trupi punues ose një nga koordinatorët e grupeve parlamentare. Mirëpo paraprakisht, kërkesa duhet të miratohet nga plenumi i Kuvendit. Членот 87 staf qëtërisë. Neni 87.4 Kuvendi mund të vendosë që seanca të ndërpritet me kërkesë një kryetari të ndonjë trupi punues ose koordinatori i grupit parlamentar për shkak të mbledhjes së trupit punues. Ju kërkua që ky propozim të shqyrtohet me Komitetin për Marrëdhënien ndërmjet bashkësive, pa dallim edhe pse ai trup ende nuk është formuar. Kërkesën tuaj në bazë të rregullores unë do të vendos në votim që Kuvendi të vendosë nëse e pranon kërkesën tuaj. Debati mes Ajdarit dhe Miloshovskit nuk mbaroi këtu. Ishte deputetja që insistonte se Miloshovski është i obliguar të ndërpresë seancën pa marrë mendimin përmes votave të deputetëve për këtë gjë, dhe ishte Miloshovski që disa herë përsëriti deklaratën e njëjtë, duke cituar nene dhe ligje. Debatin mes Ajdarit dhe Miloshovskit e ndali koordinatori i grupit tjetër opozitor Oliver Spasovski, i cili kërkoi pushim të përkohshëm për koordinim shtesë.